për shëndetje për të gjithë shikuesit e historisime. Unë që po ju shkruaj, jam një vajz 24 vjeqare dhe punoj si kamarjere në një lokal në brek të detit. Dua të ju të regoj kënajsin time që me ka ndodhur para të sakohesh në ambjentet e punës ku unë punoj. Dua të theksoj se kjo kënajsi e momentit ishte e para në jetën time. Sepse, pikerish në atë dit, unë e humba vajzenin me ma gjupin, dhe nuk i kam rën pishman për atë gjë, sepse ishte një knajsi që nuk mund të blihet me para. Vetëm shpirti im e di se sa jam kënachur, por tani do ju të regoj në mënyrë të holsishme të gjitha momentet më të bukura të asaj dite, kur unë e kryva atë punën për herë të parë dhe ma humbi vajzenin ma gjupi. Në lokalin ku unë punoja, vazhdimisht vinte një burë i cili shiste kremra apo vajra plajshi. Ai vinte që të pinte uj, dhe unë pa përtes e shërbeja me një got uj të eftot. E nga një herë, kur prënari i lokalit nuk gjendej aty, unë e qerasja edhe me nga një pije. Dhe si që duket, nga sielja ime e mirë, ati kisha filuar që ti hia në qefë. Para një muaji kisha dit lindjen, që mbusha 24 vjetë, dhe atë e dit e qerasa edhe me një copë tortë, dhe atë e dit si kur u shliruam më shumë në biset. E vërejta këtë gjë sepse aj filoj të me jepte edhe komplimentet të ndryshme, që unë nuk isha mesuar të ndegjoja me parë. Ditët kalonin dhe aj vinte të klokali për të pir uj po thuajse gjdo ditë, nga që isha e pa prekur të them të drejten sa herë që kisha pushim dhe shkoja në banesën time për të pushuar, unë fantazoja si kur isha duke e kryer atë punën në shtrat me ma gjupin. Zogun ti me prekja me gishta dhe lëngëzoja duke u kënachur në atë mënyrën time. Shtrëngoja gjokset e mija dhe mundohesha që të fusja njërin gjishë brenda, por nuk mundja, sepse isha ende e pahapur. Në këtë mosh që isha, zogu im kërkonte që të hapej dhe të kenaci ashtu si që kenacishin të gjitha moshatare të minja. Dhe kështu vendosa që ma gjypit doja lypi vete para. Nuk dija se qëfar t'i thoja. T'ja thoja tërëqë kisha frikë që do me refuzonte. Pra ndaj, para ca kohësh, eftova që të pinim diçka Tek një lokal tjetër që ishte pranë banesës ku unë po qëndroja. Por a i me refuzoj, duke me thënë që sot nuk mundem, sepse jam i djersitur nga puna dhe nuk kam ku të lahem, por nëse do, do të dalim nesër. Miri thash, unë nuk isha qëfar të humbisja, por vetëm prisja të nesërmen që takimi jonë të ndodhte. Të nesërmen u takuam në orën gjashtë të mbasdites, pash që ajë kishte prerë flokët dhe i kishte reguluar. Kishte veshur edhe robat e mira, por si do qoft nga puna e lodhshme për shëri të po i vinte era djerës. Sa po e takova dhe ju ofrova të ja je pjedorën, a i më tha, të lutem mos mu ofro, sepse jam bërqull nga puna, për nëse nuk e ke bezdi, a mund të përdorë banjon tënde sa të bëj një dosh. Mos e vrit mendjen, s'ka gjë i thash, eja dhe i kim bashk. Shkuam në banesën time, u futem të dy brenda, dhe i tregova banjon se ku e kisha. I dhash një përshqirë që të fshihej, dhe aj filoj të bënd të dushin. Unë nga kurioziteti, doja që ta vështroja nga vrima a qelsit. Por sa pu u ofrova të kdera a banjos, pas që aj, robat i kishtë lënë për jashtëta pra ndaj me erdi një ide tjetër më e mirë. I mora pantalonat e ti të shkurtera, trikon dhe breket, dhe i futa në roba larëse që t'ja laja. Sepse dija që si ai kur të dilte nga dushi, nuk do kishte se qfar të vishte dhe do dilte me pa tjetër i zhveshur për para meje duke kërkuar robat. Kishtë ardhur momenti që unë shumë ko kisha pritur, dhe rahjet e zemrës po më shpeshtoheshin. Në atë moment, ndëgjoj derën që po hapej, dhe ndëgjoj atë që me pyet se kuja kisha lën robat. I thash, mbulohu me përshqirë, sepse robat tua janë duke ularë. Doli a i pjotë ciklet Ashtu, gjysëm imbuluar me përshirë, ndërsa unë nuk mund të jahi që asytë për as një moment aty në divan ku ishte ullur. E që rasa me një pije, dhe kur ju ofrova, poshtë përshirit, verejta, diçka të fryrë. As aj nuk mund të afshihte dëshiren që kishte për të me shkundur në shtrat, por ishte pak indrojtur, dhe e dia që nëse nuk do e merja unë, hapin e para, zdo bënim asgjë. Prandaj, njëti dhenë dorës dhe ja hoqa përshirin nga trupi. A i nuk bëri as një levizje, po që ndronte si ingrir duke me shikuar. Dërsa unë filova duke bërë ca levizje, dhe nga dalë filova duke hequr robat e mija një e nga nje. Majupi vetëm hapë të sytë dhe me shikonte, si kur nuk ka parë femër me sy, as njëherë. Unë u ula në gjojnë, gjithë nje duke vazhduar që ta ledha toja trupin tim dhe trupin e ti. Derisa, me dorën time, e kapa atë shkopin e ti të ngritur fort dhe filova që tja levizja e tja tundja me dorë. Pastaj me gjuhën time, si kur gjarëpër, filova duke a lepirë kokën e shkopit e ti. Ai si kur po është jonë të shumë, sepse filoj duke leshuar disa zëra në formërën kimesh. Ja amora në gojë për disa minuta. Por isha shumë nëzehur dhe doja që më në fund të vinte momenti që aj të maçante zogun tim. E mora për dore dhe të dy se bashku shkuam në dhomën time të gjumit. U shtrim në shtratin tim, të kësa i hapa këmbet mirë. Ma gjupi u vërsull si përmeje dhe në momentin që donëte të, të ma fuste, i tregova që ta bënte me kujdes, sepse ishte hera e parë për mua. Dhe aj ashtu bëri, e mori shkopin e ti me dorë dhe filoj që të mi ledha tonte lafshat e zogut tim me shkopin e ti që ishte fryrë i mase. Pastaj filoj duke e futur nga dalë kokën në shkopit e ti. Zogu im filloj të zjerohej, dhe pastaj, nëse doni të ndegjoni historin dhe i në fond, bëjni videon like, a nëse doni të përfundoj historin këtu, bëjni subscribe. Të gjitha ta që duan të ndegjoni historin dhe i në fond, bëjni like videon.